Nderuar kryetar, Nderuar kolegë deputetë, Saimiri njihet për humorin e tij dhe je nga të paktët brenda këtij konglomerati, pas humorit të konglomerat nuk është fjalë e keqe dhe të paktën ti që bën humor, mbaje humorin. Dhe mbas Agronit, humori i të cilit është me shkrim, vjen ti. Por do të bëj një sugjerim miqësor që do ta çonte gradën e inteligjencës në një nivel akoma dhe më të lartë. Mund të bësh pak humor edhe me gjendjen ku jeni katandisur tani. Dhe do të ndihmonte ty, do të ndihmonte grupin dhe do të ndihmonte gjithkënd, sepse është mjet efikas. Aty nga marsi, teksa e kisha filluar ditën në Tropojë, në Curraj të Epërm, dhe pastaj me një tjetër takim në Degë, dhe pastaj shkoj për një inspektim tek disa punime që bashkia po bënte, vijova deri në kufi me Plavë Gucinë për të parë dhe për të inspektuar rrugën e Çeremit, dhe mbasdite përfundova teksa shkoja nëpërmjet Babinës në Buçaj. Dhe them të drejtën, më bëri përshtypje sepse mbas disa mandateve, mbas disa fushatave, gjëja që më bëri përshtypje në Tropojë, dhe ata njerëz meritojnë mirënjohje për hir të vërtetës, nuk më kishte ndodhur më parë, në takimet elektorale, edhe te këto fshatra që përmenda, ishin bashkë edhe ata që na votonin ne, por edhe ata që nuk na votonin ne. Dhe e them, ishte meritë e atyre banorëve që përtej dasive dikur shumë të ashpra politike dhe me historira tragjike, bëheshin bashkë për dëgjuar deputetin. Dhe aty në Babin, një burrë i vjetër, që erdhi me makinë, më tërhoqi vërejtjen dhe më tha, e di ti ku e bëjmë kolaudimin ne tropojanët? Për hir vërtetës nuk e dija. Ndërkohë, kemi qenë vetëdijshëm që kur kemi bërë reformën e përqendrimit të shërbimeve në qytetet kryesore, unë kam qenë një nga ata që ka votuar pro. I vetëdijshëm që po merrnim një masë që ishte edhe efikase, edhe eficiente, por që në Tropojë nuk kishte rezultuar e tillë. Ai burri i vjetër më tregoi se si të nesërmen do nisej për në Kukës, në 100 kilometra, do bënte kolaudimin e makinës dhe pastaj do kthehesh përsëri në Tropojë. Natyrisht, gjatë darkës, teksa bëja rezumen e ditës, bëra disa telefonata, bëra disa kalkulime dhe realisht konsolidova bindjen që ishte e padrejtë që banorët e Tropojës të bëjnë 100 kilometra, që është kosto e madhe, e jashtëzakonshme, qindra mijëra euro, për të kolauduar makinat në Kukës. Ndaj sot, fjala ime e shkurtër, dhe shpresoj dhe uroj që i vetmi ministër ta mbaj shënim dhe ta përcjelli tek autoritetet përkatëse. Ta mbaroj fjalën. Po. Ka ardhur koha që shërbimet e kolaudimit të makinave të bëhen në Tropojë, sepse ka një veçanti. Ndryshe nga shumë zona të tjera, dhe mësova me shumë kënaqësi që Mati për shembull e ka zgjidhur me një formulë të tillë çështjen e këtyre kostove shumë të larta. Ndaj fjala ime sot ka të bëjë pikërisht me një thirrje për qeverinë që të adresojë një orë më parë një problem të tillë që më duket i drejtë. Ndërkohë, nderuar kolege deputete, një herë tjetër do flas edhe për disa probleme të tjera që kanë lidhje pikërisht me shërbimet spitalore. Shumë faleminderit, nderuar kolegë deputetë, dhe uroj dhe besoj që ministri ta mbajë shënim që kur të vijmë disa javë më pas të kemi marrë një përgjigje në lidhje me këtë problematikë. Faleminderit. Zoti Korreshi, replikë. Ja të Ina, faleminderit, kryetar, atëherë replikë për pjesën e për pjesën e inteligjencës që më tha që të rritësh inteligjencë, unë duhet të rri fshatar dhe një ushtar i thjeshtë i perandorisë romake. Nuk po kërkoj spaleta që të ndryshoj fjalimet e mia. Së dyti, meqë t'u hap barku shumë për ne, herë tjetër kur të vish komision të ligjeve të lesh libra, po të jesh i zgjuar, le lidhe për deputetët e PD-s, mos i le vetëm ata të PS-s. Diferencë e treta, për sugjerimin që më dhe të merrem dhe pak me filozofi dhe për kolegët e mi, unë deri më tani duke parë gjithë kolegët sy nuk kam gjetë asnjë që të vjedhi kaq shumë sa ju. Faleminderit. Zonja Zhupa, replikë me këtë? Çfarë replikë? Faleminderit, kryetar. Në fakt, Shalsi, meqenëse foli zoti Shalsi, do ishte shumë mirë që t'i reflektonte në reformën territoriale, se gjithë bashkive ja u keni larguar shërbimet, edhe Delvina është nga ato bashki që kolaudimin e bën në Sarandë. Dhe për të t'i kthyer një përgjigje parafolësit, dua t'i them që bashkia e Sarandës bën mirë që të çojë një skrep kur i kërkojnë ndihmë banorët e Çukës, ndërkohë që i përmbyten magazinat me misër dhe me prodhime bujqësore. Bën mirë të jetë në dispozicion të njerëzve, sepse kjo është shumë më patriotike. Bën shumë mirë të kuptojnë që patriotizmi nuk është vetëm një ditë në vit, kur ke festën e pavarësisë. Patriotizmi duhet të jetë 365 ditë dhe duhet të jetë me akte. Kjo që i mungon mazhorancës, se përkundrazi e ka zëvendësuar të 364 ditë në vjedhje dhe vetëm një ditë kujtohet që janë patriot edhe kanë për nderuar flamurin. Dhe ta harroj që mund të bëj agjendën e opozitës, dhe ta harroj që mund të përcaktoj se kush janë përfaqësuesit e opozitës, sepse punonjësit e bashkisë nuk do të jenë kurrë dhe nuk janë kurrë përfaqësues Partisë Demokratike dhe të opozitës, dhe ta harroj që opozita shqiptare do të varet nga agjendat e një bashkie apo një qeverie. Ne e nderojmë flamurin me akte dhe 365 ditë vitit. Faleminderit. Zonja Ledina Alolli, përgatitet zoti Bledion Nallbati. I nderuar zoti kryetar, të nderuar kolegë deputet, në fakt kjo është një seancë e cila i dedikohet halleve dhe problematikave të shqiptarëve, por kjo maxhorancë nuk përfaqëson as pak shqiptarët, problemet dhe hallet e tyre, por vetëm interesat e oligarkëve të lidhur me interesat e klaneve të krimit, të trafiqeve.